në mbështetje të këtij aktiviteti shumë të rëndësishëm që ne kemi. Mbështetja e policisë edhe në eventet e mëparshëm, në eventin e kundër Polonisë, në neshin kundër Polonisë ka qenë e nivelit lartë, e mirë, pavarësisht se kemi patur në ndonjë incident, por gjithsesi unë jam i sigurt që qof policia, qof ne dhe kushdo nuk mund bëj asgjë nëse ne nuk kemi edhe një bashkëpunim me ata që do jenë stadion, me spektatorët. Unë padyshim që i kam kërkuar dhe do t'i kërkoj spektatorëve që t'jenë bashkëpunëtorë, që t'na mbështesin, që t'jenë pjesë e kësaj feste dhe uroj që t'jetë fest me rezultat dhe mos bëjnë gjeste apo mos tentojnë me bo gjeste për me rrit apo me stresin apo volumin e punës për policinë. Jam shumë i sigurt që do kemi një event mirë duke parë kaq shumë mobilizim, do më thonë si asë një herë tjetër, dhe për këtë dua ta falenderoj ministrin e mërëshëm, zotin Tavlan Balla, drejtorin, për gjithshëm polici, zotin Metru Mullaku, dhe gjithë të tjerë, që jo vetëm sot, po gjatë gjithë kësaj periude, në periudën mes dy neshjeve, kemi qenë një bashkëpunim shumë të mirë me oficerin e sekuritisë federatës, Armandën, me kompaninë e sekuritisë dhe me gjithë administratën, me drejtorin e stadiumit. Ani, unë uroj që në vërtet kthehet në fest, mos të kemi asë një incident, ne në fakt po i bëjmë gjitha dhe ju po i bëni gjitha, duhet ju falenderoj edhe njëherë për këtë, që mos të kemi incident, dhe të i krijojmë se fund fundit qëllimi juaj, dhe qëllimi jonë është që të i krijojmë kushte sa më të mira atyre që do jenë stadium, spektatorëve në radhë parë, futbollistëve, medjave, dhe gjithë bashkë të kontribuojmë për të pasë një event fantastik dhe performancë shumë mirë të ekipit, se gjithë Shqipëria e pret këtë ndeshje me padurim, e pret për një rezultat pozitiv. Uroj që edhe rezultatit ti përgjigjet mobilizimit tuaj, mobilizimit skuadrës, mobilizimit gjithë Shqipërisë dhe të festojmë. Uroj që të festojmë pas i lloj incidenti. Do tjetë një traditë tashmë që në prag të përgatitje të eventeve të tilla të këti niveli, sikur se është kjo ndeshje kualifikuese e Shqipërisë kampionatin Europian, dhe ndërkohë që besoj që duhet fillojmë që tani përgatitjet për kampionatin Europian U17 që do zhvillohet në Shqipëri, që edhe ai do kërkoj përgatitjet e veta. Janë disa problematika që duhet i ndajmë në fakt me publikun. Gjëja e parë dhe mesazhi i parë që duhet t'japim në këtë moment, ndërsa sportdashësit përgatiten për të ndjekur këtë aktivitet, është çështja e biletave, siç jam informuar nga drejtori i përgjithshëm, pas komunikimit edhe me zyrtarët më të lartë të Federatës Shqiptare të Futbollit, gjithë verifikimi do të jetë pa hyrë në stadium që në momentin e parë të kontrollit, qoftë kontrollit fizik, por edhe kontrollit pajisjes me një biletë, përmes një pajisje e cila verifikon vlefshmërinë e biletës. Kushdo që do të tentojë të përdori biletat falsifikuara, duhet ketë parasysh që hynë në jurisdikcionin e ligjit dhe policia e shtetit në bashkëpunim me prokurorin do të marrë gjitha masat. Nisur nga konkluzionet që kemi nxjerrë nga ndeshja e fundit ose nga eventi i fundit sportiv me Polonin, publiku është njohur me faktin që Federata Shqiptare e Futbollit ka marrë vendime për mos lejimin të hyrjes në stadium të disa individëve. Dhe fotografitë të cilëve dhe identitetet të cilëve janë publike, policia e shtetit do të marrë masat që asnjëri për këtyre personave dhe ky të jetë shembull. Dua që përsëris thirrjen time për të mos përdorur ose për të mos tentuar për të penetruar në ambientet e stadiumit me lëndë pirotehnike, të cilat edhe në aktivitetin e fundit, eventin e fundit, patëm disa raste të cilat e para sjellin dëmtim të imazhit të vendit tonë. Publiku, sportdashësit duhet kuptojnë që ndeshja e radhës dhe e fundit me ishull farohet në 20 nëntor, do zhvillohet me gjysmë ose fare pa tifoz. A kush do që t'i bëj dëm kombëtares të kuqezi, do jetë ai person që do vi i përgatitur me flakadanë dhe prandaj reagimi ynë kësaj radhe duhet të jetë shumë i fortë. Realisht masat e policisë janë të shtrira para, gjatë dhe pas përfundimit të eventit, duke marrë në konsiderat gjithçka që ka të bëjë dhe me rezultatin e pritshëm të gjithë opinionit publik, po dhe sportdashëve që do të jenë në stadion. Ne kemi bërë një vlerësim të riskut në lidhje me problematikat e mundshme që mund të shfaqet. Nga policia është marrë që të bëjë kontrolli të gjitha ambienteve të brendshme,
ambienteve të jashme të stadiumit, por si edhe njoftuar edhe bizneset për mbylljen e tyre dhe për pasje në një ambienti totalisht pasur nga çdo gjë që lidhet me lëndët pirotehnike që përbën një rrezik për të cilën edhe ndeshja e kaluar në dha disa problematika për cilën kemi kërkuar edhe dhe drejtuesve të policisë qartë për pasur një kontrol totalisht të imësishëm të gjithë tifozve dhe pjesmarsve në stadion. Policia këta rahë, në raport me problematikën e skalurës, do të marri nën kontrol dhe nën monitorim të gjitha dyrët e emergjensave dhe por dhe do të dubloj edhe punojësit e siguritis për kontrolin e imësishëm në raport edhe me biletat për hyrjet patorizuara, por edhe problematikat e tjera që lidhen me lëndët pirotehnike.